Uniam Mignons për gjithë njerët dhe infermierës dhe mos për ata që punojnë në kushte si që punojnë të dhe ju për para pa thonë. Edhe pa tjetër në këtë situatë ka që të ndatruar edhe dramatikë. Jam shumë i keqardur për atë historinë në saj sanitarës që faktikisht cënon imazhin, cënon reputacionin, cënon edhe punën e zakonshme të mjekëve dhe infermierëve dhe krijon perceptimin që kjo është një mënyrë të punuari e shumë njerëzve apo është pjesë e sistemit të punës. Realisht e vetmja gjë që më ka pëlqyer apo më ka ngrohur në atë ngjarje ka qenë puna e bërë nga gazetarët investigativ, sepse kanë nxjerrë në pah një lumë. Natyrisht te jetë të papërtypshëm, por njëkohësisht nuk kanë provuar përkundrazi. Do thosha që në gjithë investigimin e tyre nuk ka rezultuar që ajo sanitare të ishte lidhur me mjek dhe ky ishte një zinxhir. Dhe do të jetë një kampanë alarmi për të gjithë edhe rrugë parë për njerëzit që janë nevojë që nuk duhet të ndjekin rrugë të tilla, sepse ne jemi të gjithë në dispozicion. Dhe faktikisht ju e dini shumë mirë vetë që pa tjetër që siç nuk ka pyll pa derra, nuk ka asnjë sistem dhe asnjë sektor ku të mos gjenden fundrina të tilla që mund të jenë edhe mjek. Por kjo nuk e zhbën kur gjithë sakrificën edhe madje në këtë rast të pandemisë dhe erorizmi në mjekë. Sepse disa nga kolegët tuaj kanë humbur jetën. Dhe faktikisht ju jeni më të ekspozuarit. Dhe jo vetëm që s'keni lënë njëri rrugëve apo pa trajtuar për përkundrazi, keni vënë jetën tuaj në rrezik në mënyrë të përditshme, pavarësisht se të gjithë janë garantuar mjetet mbrojtëse e tjera e tjera, po kjo flamë nuk pyet për asgjë. Edhe besoj që me gjithë ndryshimet që bëhen, edhe nga vipami infrastrukturës, edhe nga vipami e pagave, edhe në këtë aspekt do të ketë përmirësime. Pa tjetër që nuk do ndalim i këtu, ne jemi në diskutim për kaluar një fazë tjetër me sistemin, edhe për të krijuar më shumë pavarësi administrative nga ana e strukturave shëndetësore, për të dhënë mundësi atyre që punojnë më shumë edhe brenda sistemit, që të paguhen më mirë me bonuse për shkak performancës, pra nuk mund të paguhet njësoj një mjek që bën 100 vizita me një mjek që bën 20 vizita. Dhe kështu me radhë, nuk është shpikje diçka që fondet e tjera kanë.